Të nderuamisht të dashur vëllezër dhe motra, më kishin ja ku takuam përsëri në takimin tonë përditshëm mesazhi i Ungjillit të ditës. Jemi datën 21 të dhjetor, kisha në ortodokse në afron, lexojmë nga Ungjilli sipas Markut kapitulli 10 vargu 2 deri në vargun 12. Ne do përqendrohemi vetëm në dy vargjet e fundit të kapitullit 10, ku na thuhet edhe ajo thot atyre. Kush e lë gruan e tij e të martohet me tjetër, bën imoralitet me atë. Dhe gruan e lën burrin e saj dhe martohet me tjetër, bën imoralitet. Këto fjalë Zoti Krishti ja tha nxënësve, të cilët ishin të shqetësuar për marrëdhënien e burrit me gruan. Te ligji Mojsiut toleroi divorci, pra nëse një burr nuk dëshironte më ta mbante një grua, ai mund ta lindte atë duke dhënë një deklaratë ndarje. Por ky nuk ishte qëllimi i Perëndisë. Zoti Krisht i tha atyre që donin ta gasmoni fariseve në lidhje me divorcin. Këtë Mojsiu e bëri për shkak të ngurtësisë së mësuar. Dhe në këto fjalë që ne dëgjuam, Zoti Krisht është kundër divorcit, si nga ana e burrit dhe nga ana e gruas. Pra, ne dimë që martesa është një institucion i krijuar nga Perëndia, jo thjesht nga instinkti njerëzor, siç shikojmë edhe te çifti i parë, Adami dhe Eva, ku na thuhet dhe burri lën nënën dhe babën, me gruan e vetë bëhet një mish. Dhe ky institucion i krijuar nga Perëndia shenjtërohet po nga Perëndia në misterin e martesës në kishën tonë ortodokse. Vetëm një çift i cili shkon përpara Zotit, bekohet dhe shenjtërohet nga Zoti nëpërmjet lutjes së klerikëve, të kishës ortodokse, atëherë ai vërtet quhet i martuar dhe bashkëjetesa e tyre është e bekuar. Çdo lidhje tjetër bashkëjetese pa marr shenjtërimin në misterin e martesës është imoralitet ose kurvëri. Prandaj duhet jemi të qartë që martesa është një mister që shëndrojnë në kishën tonë ortodokse. Dhe atë që Perëndia bashkon njeriu mos ta ndaj. Zoti është kundër divorcit. Pra, në divorci, pavarësisht se sot është bërë diçka normale dhe promovohet një zgjidhje optimale, është i patolerueshëm nga Perëndia. Zoti Krisht e toleron divorcin vetëm në një rast. Për shembull, tek Ungjilli sipas Mateut ne na thuhet se divorci tolerohet vetëm në rastin e imoralitetit. Po unë po i them se kushdo që lë gruan e vet, përveç rastit të kurvërisë, pra dhe martohet me një tjetër, shkel kurorën. Dhe ai që martohet me gruan e ndarë, shkel kurorën. Pra, vetëm në këtë rast Zoti na ka lënë një klauzol, pra për të toleruar divorcin. Dhe divorci nuk po thjesht me një dëshirë personale ose thjesht me një zgjidhje në bashki. A divorcin në kishë mund ta zgjidh vetëm ose mund ta ushtroj vetëm peshkopi, sepse vetëm peshkopi që është ikona e Krishtit është ai që e bekon martesë, por në rastet të imoralitetit e zgjidh një martesë. Kemi edhe rastet të tjera në kishën tonë ortodokse, e para apostull Pavli thotë që divorci mund bëhet kur kemi një braktisje nga partnerët, për shumë përsëri apostull Pavli në thotë në letrën e tij drejtuar Korintasve, duke thënë, po nëse jo besimtari ndahet, letë ndahet, në tilla raste vëllai ose motra nuk janë më të lidhur, por Perëndia na ka thirrur në paqe. Pra, kemi një rast ku divorci është i tolerueshëm, për shembull, ku kemi martesa mikse. Pra, çifti është martuar para se të besonte në Krishtin, siç ishin martesat e para në shekullin e parë, kishte martesa mikse ndërmjet paganëve dhe krishterëve. Martesa lejohej, nuk prishej, por dhe siç thotë apostulli Pavli, shenjtëroi për shkak të besimtarit, ai shenjtëronte edhe atë paganin, por dhe fëmijët që dinin prej kësaj martese, por në raste kur pagani, i pabesi, ateisti, do të largoj, martesa mund të prishej. Ky rast lejohet edhe në kish, pra kur kemi një nga partnerët, të cilët largohen pa dhënë ose njoftuar vendolljen e tyre për një periudhë kohë 3 vjeçare, atëherë martesa mund të zgjidhet nga një episkop. Kemi dhe një rast tjetër kur personi bëhet i pamenaxhueshëm, pra ka probleme psiqike dhe është i rrezikshëm për bashortin ose bashortin, përse në raste të tilla mund të zgjidhet martesa ose personi e keq trajton tjetrin, pra. Dhe po në raste të tilla në konsult me çiftin dhe kur është e pamundur një bashkëjetesë, mund të zgjidhet martesa. Por gjithmonë kisha, duke mbajtur
si bazament mësimet e Zotit Krisht, atë që Perëndia bashkoi njeriu mos andaj, është kundër divorcit. Prandaj, të dashur më Krishtin, martesa nuk është një shëtitje në park, nuk është thjesht një relax, martesa është një kryq që duhet ta ngrem dhe ta çojmë deri në fund. Prandaj dhe kush martohet në kishën tonë ortodokse, ai kurorzohet me nder lavdi dhe kurorat kanë dy kuptime. E mbretit dhe mbretëreshë në mbretërinë e ri që po krijohet, por vetëm kurorat e martirëve, sepse burri dhe gruaja duhet patjetër ta pinë kupën e gëzimit dhe i dërimit deri në fund. Dhe ata që do durojnë deri në fund, do ta mbajnë martesën të pastër deri në fund, do të jenë të ndershëm deri në fund me njëri-tjetrin dhe besnik, Perëndia do t'i kurorzojë me nder lavdi në mbretërinë e qiellit dhe martesa në kishën tonë ortodokse është e përjetshme. Ajo fillon në këtë jetë dhe vazhdon në përjetësi. Që do të thotë, edhe çifti në jetën e përjetshme do të jetë bashkë. Kuptohet, nuk do ketë atë lidhje fizike siç ka këtu, por si dy persona të martuar me njëri tjetrin do jenë të përjetshëm. Prandaj të dashur më Krishtin, shenjtërojni martesën në këtë jetë sipas misterit të kishës sonë ortodokse dhe ajo të mbetet për jetë në jetë jetëve në pranë Perëndisë dhe pranë njëri tjetrit. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, por takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.